Çka o bre t'ju bo qështu bre, a është bre qështu normal bre? Qysh bre gjithë që a di sa raste u bënën tashmo shqiptari e vran grun, e vran grun, po vrani në herë edhe vetëm, po vrani në herë edhe naj burrë më drejt që i hongë nëse jeni tek me vra. Po mos i merrni bre gratë që si doni. Po nëse ju kanë shti me zor me mësit mu, mu martu pas, keni mundësi mu nda, po të pas ka tralltu, po që ka ka kurv ajo plaka. Që e ke vra. Dajo bre. Dajo bre se përveç idejës që ki mu kalb në burg e s'ki bo kurgjo hiq, përveç idejës që i ki marrë në qafë familjen tonë, ja qet emnin e zi, e myti grun, e vraj grun, e therri grun, e prejti grun, e ja për gjakën, ja boni një shimi dzeza, pa a, a, a është normale be? Unë, a, do me thonë, Gjermania mo e sigurt, jo. Gratë e sigurta të shqiptarëve në Gjermani, hiç si hiç. Fëmija sigurt me dalë jashtë, hiç si hiç. Qa me bo? Ju do të thoni po edhe në Kosovë kish vra. Po po, edhe në Kosovë kish vra. Po bile atje s'del në lajme, e ka vra dhe hajt ditën e mirë s'kryet me, që atje bëhet e pamja harrohet. Gjynah i Zotit. Gjynah i Zotit. Qa jeni ty bo bre burra? Po lene bre, lene, leni dano bre dreqi mos e hongët.